Falimendere, falimendere, bravo! Bravo, Abdullah! Opa! Jo shtaj që e ka shkruë, që i ka shkruë dy kongat për Azemin. Për Azemin. Shumë respekt për juve, shumë respekt. Falimendere. Po kalon? Mirë be mirë, që ti se më të bajt i banesit të donë banes tjetër? Apo, a mund po? Hala ka punë një deta dy. Se të vim dim, hajde ketë fonë sa ta Azemit për shkojna ketë bashkë për një mojna. Se cilë e kopë të qka dhe, besoj që... Ja, o kry. O kry është do sanë që do që krejma të i mund të vëdi që shto. Ani, ani, ja është. Vetë e di, së për 2 vjetë i kumë drua dhona 3 banesa. Mërëna 2 vite. Po? Katastrofë, të dhe së me kam. Shmonta, blesën e treja, shmonta. Unë nuk i live, kërë sejfte me t'u i në live? Pa dhone, si ka shumë që ja kum njës me hi live. Ja kem Zemin? Zemi është për momentin në Prishtinë. Po, sot ka pas marrë kamenic. Ta këqyrëm tash. I shkrujta porzet, i shkrujta, po... Së më përbëj kur gjo sa je maj vogës one. Edhe pjallo. Po shkru në Morati, e përshëndes, Morat Moshin. Bashë të thare këm pas. Po një fillo më ratë i tënëve, po edhe mu kështë mënët. Ti, a ki qëtë tu që kësë? A ti e qëtë ja? Ku? A i në uniformë tu që kësë? Po. Bravo. E rria të, në në më djesh. Ta është të plakëm, në nësërova. Bo mi e për dokesh. Jo, po. Respekt shumë për teje. Gjitha këtë duhe, që është a gjithat me? Baba mirë është, mirë. Edhe a i sa zemi, po vjen për shkon, së për dijet ku është. Po, a? A në sem, po të tem. A? Po shem, ka qef me lëviz me dalë me taku njës. Po. Ja, pa i baba ma shumë kësto përre, naj. Ashtu kështu. Sa ki me najtje? Po s'kom shumë, në te imat me katë pari, dyte, i kja petë. Po? Ka vëllaj. Po më qështu? Te që po kalëzane sen? Allahin, sen, kur gjo që shtu? A jeni të përcil, Big Brother? Jo, më shmo. A Salahuddin i spekqër ke mo? A Salahuddin i spekqër ke mo? A ta familja Olmes nuk pekqyrin mo? Dhe shpak qëto t'ja bëj njënit blok qëto se Gjina s'kan tjetër punë. Shumë keq be qëta që po ofendojnë që shtu palidhe, shumë palidhe, jo për të qka që manin më shumë, po ka dhe tjerë qka lidzojnë, ashtu është najkush ma i ri. Po. Marë ditin e po, me kushën të, me tjaronin të. Ja, si më po, ale, bile sot kesh në Gjelan, saj, a është arë ditin Gjelan në Prishtinë, Gjelanu mdoket. Kësha këtë duha së përrejtë? Në të amate një pejtë 2002-tës. Edhe familja Gagica, familje madhe, familje azetetare kanë kontribu heret njerës që se ditë. Letar marrën vesh. Falendere të la, falendere. Po dhe të shumë ke bo për Kosovën. Ta dish, letar din edhe njerës këtu. Jo, Kosovës e kena gjithë bërgjë.
Kosovës e ke trojë shqiptare, po obligim e kena se cili. Normal. Sidomos na që do t'juve shumë i respektu. Na i në rasis gjallë, ku shë kanë luft, ku shë ka pas, i smet me shku në dyje, ja kanë pas fatin me shku. Na që i në shku këna pas qef, mu vra për venturin, po s'ka desh zot i gjena gjallë. Ja që është, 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 është. Shumë respekte për ty e për këtë familjen të ndë. Azemi, Azemi, i ku më shkru, po së po më lemrojt. Se në gërë, se në zonë. Po, në zonë, taj normal. Haj, s'kam i vetëmi unë e t'i shkruj. Ku o mora Azemi që të live të këshirë? Ku o mora? Po. Naj, babi nuk duqe. Hajde qipa. Hajde qipa. Hajde t'il dhe pak më rame t'ot. Hajde. Babi qipa. Jo, babi qipa. Ti ma nga qipa. Borki. Borki? Një ka zhej një pjak në kongë në dhe një, he? O, unë... O, Visar. O kusht, o kusht, lejti ata, hiq mus ta njën bële. Aj, kusht në ndje, në nje, po këpëton? Po, një shpreje, qëtë letë lihin, kalvon e i të përpora. Po. Qështu është, qështu është, falim dhejtë mirë jeta. A komentoj Azemi, ja? Azemi pas ka komentu mëre? Jo se di se përgjëzru vëllohin. Azem, ti je ja? Pas ka komentu, po Azem nga gishtë, a deshte TikTok e i vërtet i Azemit ke? Spe di mëre, spe sha. O Azem, that's in life. Amina, mo babe, mo zemër? Po po, mustanin. Po, Avdolla, penin Alonen. Ja kështë e premtu mja të fit në Kongë. Po, kur e kine për vjetorin? Pa që shkru unë privat në kalëzër tani. A dhe që zbo më vetë kësë senem. A dhe që më lohë në gosht kështë. Po, po arraj që jena këtë publik të menu që jem vetë sapë të furë në tyru. Lajë si ke kore o bita. Po, Murat është vonë be këta Gjermant në bojnë zhurëm. Këtë stungë. Dhe të premë. Hey. Minka, kalle, kalle që dritë, kalle dritën, babi, që ashtë, naj tjetërën. Unë i kam fëmi, pa, i kam 4 fëmi. Masha Allah. Babi, babi. Azimi, kam ka qenë lojtarë ma i forte. Po, normal. E ka mojt vetën bëllë, Azemi. E qysh thash, ma rëndësi për mu u konë që ka dojnë me moral, Azemi, me ftyrë të bardhë ka dojnë jashtë. Po e ka mojt qëndrimin e vetë, me karakter të fortë edhe e ka paracitat rinin ka mënë shqiptare, me tipare, me tradita shqiptare. Normal, ato kam posë shumë vlejë për Azemin sa fitimi, për shembull, i parëve.
Hai babi, mos ta merr. Mo, oj, oj. Jo. Jo, ta heq atë. Hajde ko. Hajde so. Hajde tot. Përdojsh, babi. Përdojsh, shpirt. Përdojsh, aha. U habit, ha. Edhe mu ma kam plëku qështë. Amina, mo, babi. Mo, zemër. Hej. Unë këtë e ka qëkja jam, jam, në përkaus. Wir sind aufgewachsen in Schwyz, per ata zorë më u shprej. Ai normal, qëra ai... Normal që dalohet se ai o... I na rrit për shambull në Zvicër. Kina fu në shkollë vetë gjëmonesht. Ai ndryshe. Atë njët që dalohme, do më thonë gju që e folme. Jon shumë me fjallë që ka donë me folë për shambull. Së ne përkëthen, a më konë për shambull gjimonisht pa problem. Ta thot ato që ka donë me thonë. A kom i gjimonisht a zejmën të folë, tap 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 tap. A e kërë për që një këtë linë dhe ashtë, jo, këtë fëdoni me folë me nënë një gjimonisht, që shme qita një fjallën shqip. E, e vërtet. E që shto. Hej, ane, Abdullah, ta qesh që qikën me fletë? Një, një. Së më kam i që të veçëllë kja du të me fletë. Edhe të përshëndes, ju përshëndes të gjithë dhe, edhe... Edhe në pejloj jantë. Edhe bëni këtë follow Dulla Prishtinë, ky që ka shkru kongat për Azemin, për Azem komandantin, shpithoni. Po, komandantin. Edhe shpëndoheni sa të muni. Edhe respekto Murat. Faleminderit shumë njerëz, faleminderit shumë edhe që keni përkrajen vazhdimisht. Edhe një jemi apet. Okej, ju përshëndes gjithve. Ju falenderoj për komentin, veçanti e përshëndet Azemin, familjen edhe Jaronin të Muratin që është like të menere. Faleminderit shumë. Të përshëndes edhe në ti Murat. Hej, natën e mirë boft. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë.